nëse më pyetni mua personalisht, unë jam për kryeministër me qenë Lutfi Aziri. Sepse unë jam prej Gjilanit edhe unë e kam me shumë admirim, po e thom, sepse unë mendoj që mas shumë ti e meriton. Po tash ti janë strukturat e partisë, ata që vendosin për kandidat. Nuk jam unë vetmja që vendosin, po nëse mua më pyetni, unë mendoj kështu, sepse është njëri me përvojë, është njëri që ka kaluar shumë procese në Kosovë, edhe në LDK dhe realisht e meritonaj.